into a European flag. And now, 10 years later, today is a historic day because today the Commission recommends that the Council negotiations with and with Moldova. The Commission also recommends the opening of EU accession negotiations with Bosnia and Herzegovina once the necessary degree of compliance with the membership criteria is achieved. And the Commission recommends that the Council grants Georgia the status of a candidate country on the understanding that certain reform steps are taken. Let me focus on these four countries. First, on Ukraine. Ukraine continues to face tremendous hardship and tragedy provoked by Russia's war of aggression. And yet, the Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting a war that is existential for them. Ukraine has completed could convince myself well over 90% of the necessary steps that we set out last year in our report. Just to give you an idea, main progress has been achieved on the constitutional justice reform, on the selection of the High Council of Justice, anti-corruption. Progress on anti-money laundering, important measures to curb the oligarchs' grip on the public life, new media law, and progress on national minorities. The remaining reforms are already on their way, that's good, and the Commission commends these efforts. And on this basis, we have recommended today that the Council opens accession negotiations. We recommend that the Council adopts a negotiating framework once Ukraine has carried out the ongoing reforms. And on that, we will report them in March 2024. Moldova is not facing a kinetic war, but Moldova is the subject of constant destabilization efforts against its democracy. It also suffers the consequences of the war in Ukraine, disruptions and blackmail related to its energy system. But like Ukraine, Moldova has undertaken significant reform efforts. For example, in the area of the judiciary, it has stepped up considerably investigative work related to corruption and organized crime. It has made legislative changes to fight vested interests. So too, the Commission recommends that the Council opens accession negotiations. There are some remaining measures that have to be finished, and on this basis, here too, the Council could then finalize the negotiating framework, and the Commission will report on the progress to Council in March 2024. Now, Bosnia and Herzegovina. We recognize a number of positive political and legal steps. For example, the swift entry into office of a new Council of Ministers in January 2023, the commitment of political parties to the goal of accession have without any doubt brought positive results. There is progress in the fight against organized crime, money laundering and terrorism, but we also note with concern the various unconstitutional laws adopted by the representatives of the Republika Srpska entity. And against this backdrop, the Commission recommends to the Council the opening of accession negotiations once the necessary degree of criteria is achieved, and here too, the Commission will report to the Council on progress by March 2024.
Sa i përket Gjorgjës, fully supports the genuine aspirations of the overwhelming majority shumica e qytetarëve të këtij vendi në Gjorgji synon antarësimin në BE. Qeveria duhet të angazhohet më shumë me opozitën në interes të qytetarëve dhe mbasi të ketë progres në 12 prioritete që u identifikuan vitin e kaluar. Sot Komisioni pranon gjithashtu një sër havash pozitiv, siç është puna e opozitës në parlament. Gjithashtu është ndërtuar, është ngritur një zyrë kundër korrupsionit, prandaj dhe Komisioni rekomandon dhënien e statusit të vendit kandidat për Gjorgjin, sapo të kemi kuptuar se reformat janë zbatuar. Zgjerimi është një politikë etike për BE-n dhe ky është mesazhi im që në fillim të punës time the common purchase of gas being 27 makes a huge difference in the success of this in this field. Enlargement is also an investment in our security. Because integrating new members in the European Union shields those new members also from foreign interference, and it stabilizes our neighborhood. In times where we see the rules-based international order increasingly called into question, of course a larger and stronger European Union gives... Jemi live me Brukselin, jemi duke ndjekur zonjën Ursula von der Leyen, e cila do të bëjë edhe prezantimin e raportit vjetor, progres raporti për Shqipërinë. Të gjithë deputetët janë protagonistë të një aksioni të pashembull në historinë e një parlamenti të pashembull dhe where our president has just left off. Today we are not only presenting you the enlargement report that we do every year, but I think today we are also bringing forward a very strong, powerful response to the assignment made also by the European Council, namely to accelerate the enlargement process. You see the recommendations that we are making with this. We also demonstrate that there's clear demonstrojnë se ka një progres të qartë dhe asnjëherë më parë nuk kemi vërejtur një antarësim në BE si një nxitës kaq të madh për vendet e rajonit, prandaj unë dua të theksoj vendimet e mëdha që po marrin sot, që është plani i rritjes, që është dizenjuar për Ballkanin Perëndimor, që e konsiderojmë një përpjekje për të nxitur progresin, për të mbyllur boshllëkun mes BE-s dhe Ballkanit sa i përket aspektit ekonomik, për një integrim më të hershëm në Bashkimin Europian, pra edhe përpara se të antarësohen në Union, sepse ne gjithmonë flasim për pjesën institucionale të punës tonë, por këtë herë do të fokusohemi integrimin real, integrimin në terren, që do të thotë se si do të zgjerojmë integrimin e ekonomive tona, të shoqërive tona, të vendeve tona, së bashku me partnerët e Ballkanit Perëndimor, është në të mirë në të dy palëve dhe duhet të sjellë të mira për antarësim përpara pranimit. Kjo gjithashtu është një kërkesë e bërë nga vendet anëtare, por gjithashtu ishte edhe plani ynë kur nisëm
the new methodology. Metodologjinë e re të antarësimit, plani synon 4 things. 4 gjëra. Së pari, të integroj Ballkanin Perëndimor, që janë të interesuar into 4 freedoms as fast as they can. Sa më shpejt që të jetë e mundur, Taking on all the obligations duke ndërmarrë të gjithë detyrimet që vijnë nga rregulloret tona. Për këtë, of course happy to help them. ne jemi të gatshëm të ndihmojmë, At their disposal every tool. jemi të gatshëm të vendosim We have a request in return. çdo Request is plan that this should also contribute që kjo të largely kontribuojë stability, për stabilitetin, and sigurinë dhe prosperity prosperitetin of e such. rajonit. And this is why Dhe për këtë we arsye, ask them ne i kemi to kërkuar treat each other që ta trajtojnë njëri like they're tjetrin going to treat us. sikur se do të na trajtojnë ne, Meaning once që they're do të thotë, integrating themselves kur të integrohen me njëri with the tjetrin, 4 freedoms, me 4 they lirit, should atëherë reciprocate with other partners in the do Western të Balkans who are also delivering on the 4 integrohen freedoms. me vendet e tjera. The other key pillar of this Një plan tjetër shtyllë e këtij plani is to help është që të ndihmojmë Ballkanin Perëndimor the reform process. në procesin e reformave, Because, of sepse course, integrating yourself integrimi with the 4 freedoms në 4 lirit entails do të thotë difficult, complex reforms. vështirësi dhe reforma komplekse, Difficult, complex reforms that are going to be for the benefit. por do të jenë për të mirën e këtyre vendeve të Ballkanit This is Perëndimor dhe prandaj We would like to ne do engage të donim with që them, të we'd like to draw up angazhohemi together with them së bashku me ata a very down-to-earth, detailed plan një for plan every year on the basis of which tepër we can të kuptueshëm accelerate the që progress synon të to reforms, zgjeroj progresin including also dhe reformat the areas of the fundamentals. sa i përket lirive themelore, demokracisë, sepse këto janë kushte kryesore Any për integration into çdo the European Union. integrim në BE. The third element I want Elementi to raise tretë që dua të is, of course, theksoj, that once they are integrating që themselves sapo with të our integrohen markets në tregjet tona and our social system, dhe në sistemet tona of sociale, course, it means sigurisht that they will have to be able to ata, cope with the competitive forces do të of our përballen markets me and social tregjet tona systems. konkurruese And they cannot start to close the gap without our financial dhe nuk mund ta mbyllin këtë boshllëk pa mbështetjen tonë financiare, prandaj jemi të gatshëm që të bëjmë punën tonë provide more për support të ofruar to më accelerate shumë this mbështetje common work. për të përshpejtuar This is why këtë punë të we are përbashkët. proposing to the Council Ne i propozojmë to Këshillit increase our financial që të contribution rrisim in kontributet supporting financiare reform për të agenda mbështetur agendën e and reformave provide an dhe për të additional, ofruar 6 billion euros 6 miliard euro that should mbështetje their që aid intensity duhet të levels at çoj to our mbështetjen regional structural funds countries already te by këto the vende end of this deri në fund multi-annual financial framework. të këtij viti financiar. All in all, we are confident that with Ne this besojmë plan, se we ky can plan help the region do ta ndihmojë raise at rajonin least për të another rritur third of its GDP altogether from prodhimin e the brendshëm regional bruto market, from our financial contributions. përmes We kontributeve think tona. that we can Ne really gjithashtu boost mendojmë se mund të nxisim boost that they need. financiarisht rajonin, një nxitje që ata u nevojitet dhe na nevojitet dhe ne. Thank you very much. We will now take some questions. Irina. Tashmë disa pyetje. Thank you, Eric. News agency Interfax Ukraine. Një pyetje nga Madam Ukraina. President, very short question for Një you. pyetje e shkurtër për Exactly von der we Leyen. can expect that Çfarë mund të presim negotiation with Ukraine që negociatat start in me reality? And Ukrainën second part of të this fillojnë question, because dhe you know very well situation in ju e Ukraine dini on se the ground. situata në What is terren, your opinion? e dini mjaft How mirë situatën long atje. it will last? And in Sa mendoni negotiation? se Thank mund të you. zgjasin këto negociata me Kievin? To take the second question Për ta first, nisur nga pjesa e dytë e it pyetjes, depends, of varet, course, it's a merit-based process, është një so it proces i depends on the bazuar speed në of reform merit and change of topics that are necessary in this negotiation process. But how does it start? por si fillon We give ajo? today the recommendation Ne to japim open, rekomandimin accession për të negotiations. hapur This is negociatat. very important Kjo është e to the rëndësishme Council. për The Këshillin. Council then Këshilli më pas takes the political decision. merr vendimin We have a politik. European Council Ne kemi mid-December. një takim të Këshillit të Ministrave. Rekomandimi është në tryezë. Nëse Këshilli vendos të thotë po, the recommendation of the
Commission and open accession për të hapur negociatat, the work can atëherë start puna mund të immediately. fillojë It's very menjëherë, technical, është shumë teknike. we have a few, or Ukraine has a few Ukraina ka reforms disa still, reforma if I may say, in the pipeline, in the making, që po i zhvillon. They have to finish that Ata work. duhet i It is përfundojnë këtë explicitly, punë. in our recommendation. And by Kjo March, kërkohet we edhe will në then rekomandime report on the progress. Dhe But në një raport we can tjetër në start mars mund të immediately when the vendoset, European Council has given green light, in por its vetëm pasi decision Këshilli i in BE-s të ketë dhënë dritën e gjelbër për këtë çështje. Yes, Madam von der Leyen, can you clarify A mund të na sqaroni dallimin mes rekomandimit mes Ukrainës dhe Moldavisë dhe ata për Bosnjën, sepse nuk është shumë e qartë për Bosnjën? A mund të konsiderohet një rekomandim i kushtëzuar apo nuk është rekomandim, sepse ju nuk tha që ka një rekomandim për Bosnjën? Oh yes, we recommend the opening now Bosnia and Herzegovina. We recommend Ne rekomandojmë hapjen e negociatave me Bosnjë e Hercegovinën sa po të përmbushen disa kritere. Ne kemi hapur dyert shumë gjerë për të ftuar Bosnjë e Hercegovinën që të hyjë në këtë derë. Sigurisht që duhet të ketë punë në Bosnjë, por dera është e hapur për të mirëpritur Bosnjë e Hercegovinën për antarësim. Press the button on the mic and then wait until it's red. Thank you so much. Eric, thank you so much for giving me the floor. And Madam President, Një pyetje për presidentën e KS. First of all, I want to start with Dua huge thank you t'ju falenderoj because it's very emotional day sepse for us. është një ditë emocionale. And I'm happy that I'm here and I'm sharing these moments with you. We want candidate status and we want Ne to morëm reach statusin e vendit kandidat dhe synojmë antarësimin në këtë organizat. A mund të na thoni më shumë për hapat e mëtejshëm? Kur mendoni se Gjorgjia mund të nisë bisedime dhe cilat janë kushtet, sepse ka shumë pikpyetje dhe duhet të përdor këtë mundësi për të bërë një pyetje të dytë. Forcat ruse vranë qytetar nga Gjorgjia përpara një kishe, mund të keni një koment? So first of all, it is a day to celebrate. Së pari është një ditë për të festuar në Gjorgji, është një status i vendit kandidat. Kur propozojmë një status kandidat, ne themi që ka vërtet çështje për të bërë, detyra shtëpie që duhen bërë. Dhe kjo thuhet edhe në raport, por është një hap shumë i madh për Gjorgjinë. Dhe kjo kupton punën e bërë dhe dëshirën e popullit të këtij vendi për të antarësuar në BE. Yes, we have followed what has happened. Po kemi ndjekur çfarë ka ndodhur dhe qëndrojmë me integritetin territorial të Gjorgjisë dhe sigurisht ky është një lajm alarmues dhe qeveria e Gjorgjisë duhet të kontrollojë territorin. Ne duhet ta ndihmojmë Gjorgjinë dhe mbështesim me solidaritet. Opportunity mindaugas Laukagalis from Lithuania National Radio and Television. Një pyetje nga Lituania. Gjatë dekadës kaluar, kemi parë se zgjerimi i BE-s e ka humbur momentin, nuk ka patur progres. Si do të sigurohet Komisioni që kjo histori të mos ndodhë sërish, që momenti të vazhdojë sërish? Momenti është aty. Lufta që Rusia nisi ndaj Ukrainës
ka krijuar një nxitje të mëtejshme, sepse është shumë e qartë se fqinjet tanë duan të zgjedhin, ku duan të shkojnë. Ballkani Perëndimor, Gjergjia, Moldavia dhe Ukraina kanë për të qartë zgjedhjen e tyre, ata duan anëtarësim në BE, dhe ky është një moment, një nxitje për këto vende. Nëse shikoni raportet dhe shikoni listën e reformave të bëra, tregon vendosmërinë, qëndrueshmërinë që qëndron pas vullnetit politik dhe dëshirës së popullit për të ecur drejt integrimit në BE, dhe për ne sigurisht është një moment i rëndësishëm sepse e dim që këto vende janë familja jonë europiane, ne i duam në BE, ka punë për të bërë, por jemi të qartë se cili është qëllimi ynë, dhe për këtë arsye unë gjithashtu i bëj thirrje të gjithëve për ta përdorur këtë moment, për të përfunduar punën. Ka shumë punë përpara, por jemi në një projekt shumë të mirë që duhet të përdoret. Thank you. Augustin Palokaj from Jutarnji List, Croatia. Një pyetje nga Jutarnji List në Kroaci, një pyetje për Kosovën. Vetëm Kosova nuk ka një rekomandim për statusin kandidat nga 10 vendet që janë në paket. Kur keni vizituar rajonin, keni thënë se Serbia duhet të njohë de facto Kosovën. Kjo është një deklarat edhe nga liderët e vendeve kryesore. Cilat janë pritshmëritë tuaja për Kosovën, sepse Kosova nuk mund të bazohet në rrugën e integrimit pa një status të qartë. Mendoj se është e rëndësishme për Kosovën. Edhe ky vend ka një qëllim kryesor për anëtarësim në BE. Ne jemi të qartë se çfarë presim nga Kosova, që Kosova mund të përmbush. Kur isha në rajon, kemi diskutuar për zbatimin e draftit për statutin që Kosova e ka marrë në lidhje me asociacionin. Ky zbatim do të ishte një hap i madh përpara, është në interesin e Kosovës. Gjithashtu mendoj se nëse shikojmë Kosovën dhe Serbinë, është me rëndësi për ne që të japim secilit vend mundësinë unike për të ecur përpara drejt integrimit në BE, për të mos i lidhur shumë së bashku, sepse iniciativa është shumë pozitive. Ne do të pyesim se cili është kontributi juaj për të ecur përpara, cilat janë aktivitetet tuaja, do të theksojmë kontributet për secilin vend për në rrugën e tyre drejt Unionit. Mendoj se është e rëndësishme që ka një aplikim për anëtarësim që është dorëzuar nga Kosova, është në Këshill dhe Këshilli nuk na ka kërkuar ende ne si komision për të dhënë një opinion. Ne jemi gati që të japim një opinion, por nuk është detyra ime për të interpretuar pozicionin e Këshillit të BE-s, por ndjenja jonë është, mendimi ynë është që Kosova, për Kosovën, rruga e europiane kalon përmes një dialogu të suksesshëm, duhen të vështruar përpjekjet për një dialog të suksesshëm. Yes, please. Please present yourself. You need to take the mic. No, right next to you there's a mic. And push the button and wait until it's red. Okay, I didn't know. So, Julia Sarivan from Journal TV, Republic of Moldova. First of all, thank you for recognizing Moldova's efforts Faleminderit që to keni become a full state njohur EU member. përpjekjet e Moldavisë për anëtarësim. Pyetja jonë është, nëse një vend i Unionit nuk voton pro hapjes së negociatave, cilat janë hapat e tjerë për Moldavinë dhe ka ende një shans për të anëtarësuar në BE deri në 2030-ën?
I think it's very important. I'm very confident Unë kam besim që Moldavia do të ecë përpara sepse të dhënat janë impresionuese nga Moldavia sa i përket reformave në këtë vend. Ne po flasim për një proces bazuar në merit dhe këto janë meritet e Moldavisë dhe ne duhet i pranojmë. Nuk po flas për një datë, një proces i bazuar në merit nuk përmend data, mund të jetë më shpejt, por edhe më i ngadalë. Por Moldavia po tregon një ritëm të shpejt. Sorry about that. As you said, history is calling. There's a real surge in the aspirations of the neighborhood of Ukraine, Moldova, një nxitje nga Ukraina, nga Moldavia, edhe pse janë në situata të vështira, kanë bërë pjesën më të madhe të punës së tyre. Çfarë mesazhi keni për qeveritë europiane që kanë punë për të bërë gjithashtu në qeveritë e tyre? Është vërtet mbreslënse kur shikon vendet që ne diskutuam në këtë podium, të gjitha kanë kuptuar thirrjen e historisë, pra që duhet të zgjedhin nëse duan demokracinë, prosperitetin, apo duan regjime autoritare dhe varësi të sistemeve gjyqësore, nëse duan antarësim në BE, atëherë ka disa hapa për të ndërmarrë. Edhe ne kemi diskutime brenda BE, sepse demokracia gjithmonë ka nevojë për të shoqërohet me punë, për të treguar që demokracia është e gjallë, funksionon, është një princip i vlerave. Vlerat janë universale, ne duhet t'i jetëzojmë ato. Padyshim do ketë diskutime në vendet tona. Pra, demokracia është diçka që duhet të punosh në të çdo ditë. Është diçka pozitive që kemi diskutime të brendshme, çfarë do të thotë kjo për BE-n dhe strukturat e saj. Dhe kjo tregon se jemi shumë serioz për zgjerimin. Nuk po kërkojmë vetëm nga vendet që të duan të antarësohen për të ndërmarrë reforma, por ne gjithashtu i kërkojmë vetes tonë se çfarë duhet të bëjmë për të qenë të gatshëm për zgjerimin me vendet që janë të gatshme. You wanted to ask a question? No, not Giovanni, next to you. Yes, sorry, I don't know your first name. Ja, ich hätte gerne zwei Fragen. Yes, I have a couple of questions in German. Kam disa pyetje. The first question to President von der Leyen. Për zonjën von der Leyen. Because of the eruption in Ukraine, your predecessor did not think they were suitable for accession. Now, when you look at Zyrtari presidenti i Komisionit Evropian deklaronte se Ukraina s'është e gatshme për antarësi. During a war situation is without precedent as far as I'm informed. Now, we have these conflicts and how are we going to manage all of this? Si do t'i menaxhojmë të gjitha këto? So, der Fortschritt, den wir in der Ukraine Progresi që kemi parë në Ukrainë është mbreslënës. As the Maidan protests began 10 years ago, it was already very clear from Ukraine Ishte shumë e qartë që para 10 vitesh që Ukraina synon të antarësim në BE. Ata kanë luftuar për
për rreth një dekadë, edhe këto nuk e shprehen, por dhe kanë punuar çdo ditë për të përmbushur të gjitha reformat për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Këto reforma janë breslëndëse, kanë luftuar korrupsionin, kanë luftuar kundër pastrimit të parave, kanë forcuar sistemin ligjor dhe gjyqësor. Të gjitha këto janë pjesë e reformave që janë ndërmarrë gjatë muajve të fundit nga Ukraina. Kemi parë rezultatet që janë zbatuar në jetën e përditshme në Ukrainë. Pra, ato jo vetëm i kanë këto ligje, por edhe po i zbatojnë, prandaj është e rëndësishme që t'i hapim negociatat e antarësimit për të propozuar këtë për Ukrainën. Ukraina po ndërmerr një betejë tjetër mbreslëndse, që është lufta me Rusinë, dhe ne duam të dërgojmë një sinjal mbështetjeje të BE-s për Ukrainën. Susana Fresh, SIC Portugal. Një pyetje nga Portugalia. We know by experience. E dim nga eksperienca. We know by experience that this process can take. Që ky proces mund të zgjasë shumë. And I'm thinking about Turkey. Dhe po mendoj për Turqinë. It is a process that is taking forever. So një proces që zgjat përgjithmonë. How to make sure that this si të sigurohemi që nuk duhet të krijojmë pritshmëri false. Disa vende anëtare janë parlemëruar për këtë. Since I'm talking about Portugal, please let me ask you also this question. Are you aware or are you a jeni të vetëdijshëm apo të surprizuar që kryeministri i Portugalisë dha dorëheqjen? Ta keni folur me njëri tjetrin? A shikoni një rrezik këtu për marrëveshjen e RF-s me Portugalinë? I kemi ndjekur lajmet në Portugali dhe është pra autoritetet portugeze duhet të hetojnë mbi akuzat që janë bërë. Perhaps it's worth to look at the countries that joined already the European Union. Ne mund të shikojmë vendet që janë pjesë e BE-s dhe aty mund të shikojmë që koha që atyre u është dashur për të antarësuar në Unionin Evropian është shumë ndryshe nga ajo e sotmja. Edhe një herë, duke theksuar se është një proces i bazuar në merit, ju mund të përshpejtoni procesin. Muajt e fundit kanë treguar se shumë vende që duan të antarësohen në BE i kanë intensifikuar reformat, i kanë përshpejtuar ato, i kanë forcuar institucionet, jo të gjitha, padyshim, por pjesa më e madhe e tyre është në dorën e tyre, por dhe në interesin tonë. Oui, bonjour, ici. Yes. Good afternoon. I'm a journalist at The Opinion. Various countries... Disa vende. Okay. Plusieurs pays ont... Disa vende kanë sugjeruar se nëse ofrojmë këto vende në BE, nuk mund të kesh një kushtetutë funksionale për të gjitha këto vende. A mendoni se një shpejtësi e tillë është e mundur, apo mund të sugjeroni edhe ndryshime? Çfarë mund të bëhet në mënyrë institucionale në këto vende? A bit responding to the previous question, what you see proposed today ajo që ne propozojmë sot është përshpejtimi i procesit. Prandaj, ideja rritjes është më e rëndësishme. Presidentja von der Leyen tha se është një proces i bazuar në merit.
është në dorën e tyre, pra se cili vend do të bëjë punën e vet. Sa i përket reformave institucionale, padyshim që ato janë diskutuar në Këshillin e BE-s. Një mesazh që vjen është se nuk ka kushtëzim mes zgjerimit dhe reformave institucionale. Së dyti, BE është e gatshme për zgjerim me rregullat aktuale dhe ne duhet të jemi të gatshëm që të zgjerohemi dhe të mirëpresim vende të reja duke u bazuar në traktatet aktuale. Padyshim ka mënyra të tjera për përmirësim, po kjo nuk është për shkak të zgjerimit, por sepse duam të përmirësojmë bashkimin evropian. Janë disa diskutime të ndryshme. Sa i përket shpejtësisë, dua të theksoj propozimin tjetër sot, që është miratuar nga Komisioni, që është plani i rritjes. Ajo që ne po bëjmë këtu, ne dim nga eksperjenca mrekullia e prosperitetit erdhi pas antarësimit në tregun e përbashkët. Vendet që u antarësuan përmirësuan ndjeshëm standardet e jetës dhe ishte shumë e mirë dhe për tregun e përbashkët. Prandaj ne po e fillojmë këtë proces tani me planin e rritjes. Është i jashtëzakonshëm që ne propozojmë, pra po hapim tregun tonë të përbashkët në 7 sektor të rëndësishëm për ju, për Ballkanin Perëndimor. Ne ju presim, pra ju mirëpresim ju, por presim që dhe ju të hapni tregjet tuaja rajonale. Nëse hapni tregun e përbashkët, është një nxitje prej 6% në prodhimin e brendshëm bruto, por antarësimi në tregun tonë të përbashkët gjithashtu mund të dyfishojë ekonominë gjatë dekadës së ardhshme dhe për këtë ne sigurisht themi që ju duhet të jeni konkurrues. Pra, nevojiten investime dhe ky është një hap i jashtëzakonshëm që ne ndërmarrim që tani, nuk po presim deri në antarësimin e plot politik, por ne po hapim dyer e prosperitetit ekonomik për tregun e përbashkët, në tregun ton, së bashku me tregun e përbashkët të Ballkanit Perëndimor. Oui, bonjour, merci. Good morning. Mirëmëngjes. Më vjen keq që nuk jam aty, jam me Covid, por kam një pyetje për presidenten. Zgjerimi është një investim për sigurinë dhe stabilitetin e kontinentit, siç e thatë edhe ju, por si mund t'ja shpjegoj që ky është një rast për Ukrainën, një vend në luftë i kushtuar, dhe nëse paqja kthehet nesër në Ukrainë, sërish do të jetë një vend që do kërkoj hakmarrje, pra zgjerimi siç qëndron, si mund të jetë një investim për sigurinë dhe stabilitetin e BE-s? Lufta synonte zhdukjen e Ukrainës, po të kishte pasur sukses Rusia. Mendoni çfarë do të kishte do të thënë kuptuar kjo për sigurinë e BE-s? Rusia dështoi në qëllimet strategjike, përkundrazi Ukraina, si një kombë, është më i fortë se kurrë, dhe kjo tregon se sa e rëndësishme është për të stabilizuar Ukrainën, demokracinë e saj, për të qëndruar me të dhe për të siguruar se ata do të tejkalojnë këtë agresion masiv nga lufta ruse në Ukrainë. Nëse shikoni vendet e tjera që synojnë antarësimin në BE,
Kjo është një kohë e rëndësishme. Vendet duhet të ndërmarrin të bëjnë zgjedhjen e tyre, cilën anë do të zgjedhin, dhe nëse shikoni, vizitoni rajonin, vendet që synojnë antarësimin, edhe ata janë të qartë se duan të antarësohen në BE, sepse shikojnë dallimin. Ka disa vende që synojnë të ndërhyjnë në këtë proces, por për ne është që të punojmë, të mbajmë këtë moment, të japim të gjithë mbështetjen për antarësim në BE. Këtu e mbyllim konferencën. Bëjmë një shkëputje publicitare tani.